Kuptim, e tashmë e kemi edhe Ronën në studio për diskutuar për showbizin. Rona, te Noizi do ndalim. Po, do të ndalemi te një koncert gjigan që është mbajtur gjatë kësaj jave. Do fakt të dielën Noizi ka organizuar, e ka mbajtur koncertin Alpha Show, që sipas drejtoreshës së Bashkisë së Tiranës ka qenë koncerti më i madh që është bërë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë. Kështu ka deklaruar të paktën Noizi. Për ndryshe ka pas artistë të shumë si Loredana, Ledri, Kida, Dhurata Dora, Jam Bujupi, Grupi Pent, Elge Doda edhe Stresi, që është bërë shumë buje madhe ai përqafimi i Noizit edhe i Stresit. Ndërka që nisja e koncertit ka njës në ora 19:10 dhe ka përfunduar në ora 1, do më thonë të natës, edhe biletat kanë pas qmime 25 euro, 40, 5 euro, 85, 180, do më thonë ato pjesat ma VIP. Po, edhe gjithsej kanë qenë mbi 18.000 bileta të shitura, do më thonë, edhe 100.000 fansa dhe mish. Kështu jenë deklaratat e Noizit edhe organizatorve të ti. Për ndryshe, kosteja e koncertit ku ishte vetë sponsor General Noizi, ishte mbi 500.000 euro. Publik ka pas nga Shqipëria pa tjetër, nga Kosova, Macedonia, po thuhe që ka pas edhe shumë italian. Shumë interesant kjo. Për ndryshe, ka pas edhe një incident, kështu i vogël, ka pas ndërprerje të rrymës elektrike, që gjitha portalet kanë qenë, do me thonë, dështoj koncerti, gjana tila, por kanal më një sharim që ndërprerje rrymës ka qenë shkak që nuk ishte rjeti elektrik, por nga rënja e automatit i cili menaxhohet nga organizatorët, do të thotë. Për ndryshe, vlen me u cek se kjo koncert ka që madhështor, realisht i pare e ka një Capital T, me Time Capsule, i cili pikrish në sheshin në Nën Tereza në Tiran e ka bo, dhe e veçanta është që ky Capital T, do me thonë, nuk ka pas tëftuar artistë të tjerë, ka qenë vetëm ai prezent aty, edhe kanë qenë mbi 10.000 njerëz publik, do të thotë. Ka patur vetëm bashkëpunëtorë që i ka pasur këngët me ti duete. Po, vetëm ata që ka bashkëpunu. Jo, do me thonu e zi ka pasë ma te përse 20, 40 veta më do këtë kanë performu. Po, edhe tëftuar të tjerë ekstra, pra miqët e ti. Nërko, Time Capsule është kënduar live në Mosgaboj me orkestër gjatë gjithë kohës, nërko që këtu, me sa e di unë, ka qenë vetëm pjesa e Noizit live. Po, vetëm pjesa Noizit, ndërsa të tjerë Loredana e këta sa kam arrit kështu veshi që nga kap, ka qenë gjithë qka playback, po. Edhe do të thotë është konsideru si njoni nga koncertet matë mdhaj në Shqipëni, por edhe është thonë që Capital T po thumbën, por realisht ideja, kjo ideja, ndoshta ideja gjithmonë si cili artiste ka me bu një qasi koncerti, po du të me pasë normal edhe pak lek e gjana tila, edhe e ka dhe ka po ka qenë ai që e ka njësë këto, edhe po shpresoj që edhe Capital T-ja, edhe Noizi kanë me bëhë sa ma shpesh, edhe kanë me vazhdu kjo ndër vite, edhe Noizi ka thonë që do ta bëj edhe për njerëzit me nevojat veçanta, koncertin tjetër, njerëzit me karroca, gjana tila, kanë me pas vendin e posaqëm. Edhe do të thotë, po flitët që ka qenë shumë ma shumë, ka pas njerëz edhe sigurim edhe gjana tila, gjë ka shkon regull ma shumë se në Sunny Hill. Kështu të pak të mediat në Shqipëri pe konsiderojnë. E, Sunny Hill në shohim Tirana, dhe që është organizohet për me bodali. Po, pikresht. Kështu që një koncert i mire dhe Noizi është ndoa shumë i knaqen, edhe publik është ndoa i knaqen, edhe me të vërtet është shumë interesant se jënë po gëtë, jënë vedisuri nia shqiptare që në për tur ma të mdhaja, veç me shiju muzikën, mës me bu përleshje gjana tila, kështu që kjo është një plus shumë i madhë për neve si rini shqiptare. Pa tjetër, unë më falë, prëmër, për dësha thëmë që ne e para vetë këngëtare, në fakt, duhet me undalë, me thënë është koncerti më i madhë, unë e nisa më i pari, jo i dyti, jo i treti. Nëse jemi të të parët, Capital T ka që në i pari, e para. E dyta, këtë koncerti isha lashtohen edhe shpeshtohen, se të dyja koncertit ka qënë fantastike, sa i përket organizimit, skenës, mjetëve piroteknike, e dritave, etjere. Pra më ndoje si cili artist me bukë, shtu përshamu Loredana, me ardhë, ajo është lindë në Ferizaj, sa e di, vjen nga Ferizaj, edhe përshamu Ferizaj në sheshin e Ferizajt me bu
një qashto, një koncert gigant, po edhe kishë më qenë ndoshta mirë edhe me bu pa hyrje, pa bileta, po du më thonë. Pa bileta, sa jo pa problem, është, se... Edhe të marë parasysh sa krizë është tash, po si do qofë njëzit... Po shi 500 mijë euro ka shpenzua e tipi për gjithë këtë skejë, normal që dhe i fitohë, kështë që pak problem pa bileta. Po edhe publiku duke se kanë pas problem, se rreth 100.000, apo jo, që kanë qenë pjesë marë. Edhe... Ka pas edhe të rritur, do me thonë edhe gjithë aty e kanë të regu sa shumë e dojnë Noizin, të e pas parasysh që është i vetëmi shqiptar, pe thonë kështo, në Tiran, artist në Tiran që ka mbjetu, ka gjatë edhe ka shumë dashni edhe nga gjithë shqiptarët anë e mbanë, do me thonë që është. Bravo i qoftë e ke fundi. Po, jo, koncerti, e mbyllim, e s'kemi ko. E mbyllim, nga ka kalim koha. Ok, mirë, Rona, të falinderojmë shumë. Falinderit shumë, Rona.